Politika shqiptare nazi ndëron jetë para kohe nga koronavirusi, ish-ministri i njohur. Ish-ministri i transporteve ka humbur betejën nga koronavirusi ditën e sotme. Virusi pa besi ka marrë jetën Ilir Mataj. Mësohet se Mataj po luftonte me virusin e rrezikshëm prej 22 dhjetorit, ndërsa nuk ka mundur të fitoj betejën. Ai ishte baba i tre vajzave dhe njihej si një person intelektual dhe një prind i shkëlqyer. Mataj ishte presidenti i shoqatës së transportuesve ndërkombëtar rrugor, Anatltir. Në vendin ton vazhdon të rritet numri të infektuarve dhe personave që nuk ja dalin dot të fitojnë luftën me COVID-19.